Mirëmbrëma, dashur miq të bibliotekës, mirë se keni ardhur. Do të flasim sonte për një autore finlandeze, Rosa Liksom. Ka ardhur në Shqip me dy libra, Gruaja e Kolonelit dhe Kabina numër 6. Librat kanë ardhur të shqipruar nga Kujtimi Meri, unë kam ftuar në studio Botusin dhe redaktorin e librave, Petri Tymerin. Zotë Tymeri, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjeve, faleminderit për ftesën. Dua të nisim nga fakti që është letërsi finlandeze. Gjithë cili autor, për mes librit të ti, përçon botën e ti, botën e vëndit që i përket. Disa bot janë egzotike për lexues të caktuar, për shumbull, po gjykoj që për një lexues shqiptar, është egzotike bota finlandeze. Në mos për titë për natyrën që janë që shumë e pranishme në këtë libër, si vendos Botusi ta zgjedh letërsinë finlandeze? Pyetje interesante kjo. Bile gjatë një diskutimi që kishim para pak ditësh, kur erdhi shkrimtari holandez Jan Brocken, u bë një pyetje e tillë, do thënë zgjedhjen. Është një botë ndryshme dhe Holanda, po jo aq sa Finlanda. Sigurisht, puna jon, kjo është, do thënë, në takime të shumta, në aktivitete të shumta ndërkombëtare dhe sidomos tani me këtë dinamizm që i ka dhënë elektronika, interneti, një tjetër, do thënë, kemi informacion shumë të madh, do thënë, nga dhe është detyra jonë të propozojmë lexuesit autor të rinj, letërsi të reja, histori të reja, kupton, botë të reja, të panjohura më parë, të cilat do të thonë shumica e lexuesve i njohin në rrymë të librave, të paktën ata që do t'i shkelin këmbë. Dhe mund të them që letërsia që vjen nga këto vendet, që vendet skandinave, vendet e ulta, po Finlanda, vendet baltike, këtu në radhë, është një letërsi shumë interesante, ka autor shumë të mëdhej dhe ne gjatë punës tonë kërkuese që lexojmë libra si sta që takojmë shkrimtarë, ndjekim aktivitetet që bëhen. Për shembull Rosa Liksom do të jetë bashkë me ne në salonin e librit të Torinos, ku siç e dini, Shqipëria është vend mik në salonin e Torinos, aty do të jetë Rosa Liksom dhe të cilën unë do ta takoj, do flas me të, do bëjmë kafe dhe pastaj në vjeshtë Rosa Liksom do jetë në Tiranë. Do ta ftojmë për prezantuar këto dy libra për të cilat po flasim sot. Pra, duke lezuar, duke ndjekur shumë, ne në qofë se botojmë këta autorë, sigurisht zgjidhen me disë shumë e shumë të tjerëve, ne zgjidhen më të mirët, zgjidhen librat më të mirë, sepse nuk kemi mundësi të botojmë aqë shumë sa mund botojtë, a zëmë vëndet më dha, apo kulturat më dha një në tjetë. Të fundë fundë, duhet kuptuar që tregu ju në shivogël, por ne përpiqemi të bëjmë më të mirën për lexuesit tanë. Në fakt është detyre Botusit që të hapi kënde shikimi, të hapi sigurisht. Mundësinë e parjes së botës. Është dhe kënaqësi kur ne i propozojmë lexuesit autorët panjohur për të, po ama shumë të njohur në botë, siç është edhe Rosa Liksom. Por megjithatë, dua të këmbgul këtu, pas një përvoje të gjatë si botus, në çfarë konkluzioni keni arritur lidhur me prirjen e lexuesit? A kërkon lexuesi të njohë botë të panjohura, egzotike, se ndryshe është të lexosh për një letërsi italiane, do themi që është kaq e afër, se sa një letërsi finlandeze. Apo lexuesi kërkon më shumë të njohë veten dhe të ngjashmin në letërsi? Kjo pyetje juaj është shumë e vërtetë dhe ka sigurisht ka tone reale për botën në cilën ndërrojmë dhe punojmë. Por është një rrezik që Botusi do ta kaloj. Do të thënë bashkë me rrezikun është dhe kënaqësia. Do më thënë, Rosa Liksom, për shumë në Shqipëri nuk e njifte kërkush, të ne janë botuar dy libra dhe dy libra që kanë gjallur interes. Pra, kjo është një knajsi. Ne i përpijem, si stash më partë, të zjedhim autorët më të mirë, librat më të mirë dhe sigurisht bazohemi edhe në shijet tona, bazohemi edhe në çmimet që këta marrin në përbot, bazohemi edhe në si pritet në vende të tjera, për shkak të ndjekjes. Rosa Liksom është një shkrimtare me çmime të rëndësishme ndërkombëtare. Sigurisht, me çmime shumë nga më të rëndësishmat në Finland apo në vendet pranë saj, po edhe çmimet ndërkombëtare do të thonë pafund janë çmime që s'është nevojë aty të përmendim këtu. Do të thonë padyshim është një shkrimtare dalluar, po të përmendim një term të pak të vjetër, të dalë mode. Le ta vendosim pak këtë shkrimtare në kontekstin e vendit të saj. Gruaja e Kolonelit, pra një prej librave që kemi që do të marrim sot në konsiderat, i ka ngjarjet në Finland, në pjesën e parë të saj, në gjysmën e parë i ka ngjarjet në
kohën e luftës dytë botërore. Finlanda është aleate e nazistëve. Shkrimtari në fakt flet me gjuhën personazhi, flet me gjuhën e kohës, me gjuhën e vendit ku jeton, por midis rreshtave ndihen disa gjëra. Nuk gjykon ajo, nuk komenton, nuk interpreton, nuk kritikon, por ndihen disa nuanca midis rreshtave. Kjo histori është gjithsesi një histori që po hamencoj u evokon finlandezve një kohë për cilën nuk duhet të ndjehen shumë krenar. A ka pasur reagime të lexuesve? Kjo është relative, kjo që thatë ju. Do të thënë, varet nga, varet, disa finlandezve shohen kështu, disa e shohen ashtu. Po, është një gjë që përgjithsisht finlandezët, historia tyre është një histori si e shumë popullit tjerë, e përplasje me fqinjve, e luftrave me fqinjve, në radhë parë me Rusinë, dhe shumë gjëra janë përcaktuar ndofta edhe kundërshtit që kishin me Rusinë e bolshevikëve. Ata ishin kundër rusëve. Se do të thonë po. Dhe ato si pak a shumë, do të thonë Finlanda ishte kundër çdo gjë që ishte ruse, sepse edhe ka qenë pushtuar gjatë historisë së saj luftra ruso-finlandeze ose lufta e vazhduar që e quajnë ata e kështu me radhë. Pra, përgjithsisht do thënë Finlanda, po edhe në periudhën kur fillojnë të zhvillojnë ngjarjet në prag të luftës dytë dhe gjatë luftës dytë, është radhitur në krahën e Gjermanisë Hitleriane dhe edhe personazhet e këtij, sidomos koloneli, po edhe gruaja e tij, koloneli, janë pikërisht janë trashëguar në këtë. Ta quajmë në anën e zezë të historisë, do thënë anën e fashizmit dhe janë të bindur. Madje historia këtij e personazhit të këtij kolonel të shi në luftën e parë botërore, miqësitë e tij me disa lider të arshëm të Gjermanisë naziste janë që gjatë luftës së parë botërore dhe ky siç do shohim në libër për lexuesit aty dalin edhe Hitleri edhe shumë lider të tjerë të Gjermanisë naziste. Do thën por këta dallohen nga një antikomunizëm i shfaqur shumë hapur. Qoftë duke mbështetur nazizmin. Do thënë kjo është pa ekuivok. Dhe, deri në fund, do më thënë, kjo është qëndrimi tyre. Edhe në këtë libër, pa edhe në historinë e Finlandës. Në fakt, duke dashur të kuptoj më shumë për finlandezët në këtë këndvështrim, unë zbulova një shkrim ku flitej për zvastikën e pas kërshin pasur simbol në forzat e tyre detare, për para se Hitleri ta zgjithë simbol për flamurin e vetë, dhe kanë betur, por së fundmi kanë vendosur të heqin. Ky është informacioni që lexova, nuk e di nëse e kam lexuar në një faqe të besueshme. Këto shpeshherë, këto çështje simbole në mjaft vende janë bërë edhe çështje gjyqësore. Për t'i hequr, për t'i mbajtur, do thënë dhe shpeshherë, do thënë, kanë qenë vendime gjyqësore në shumë vende që i kanë ndaluar këto simbolet, si që janë simbolet naziste në Gjermani, po se popa dhe në vende tjera, po simbolet tjera që personifikojnë, dhe më thënë, lëvizje të konsideruar të dëmshme për njerëzimin. Do të kthehemi sërish tek elementi historik ose përmasa historike e librit, po tani ta kalojmë pak, të bëjmë një intermezzo. Gruaja e kolonelit nuk është vetëm një tokfjalësh i librit, por në një farë mënyrë është një lloj paralajmërimi, që është në titull, që këta dy personazhe nuk kanë emër. Në fakt, gruaja është thjesht gruaja dhe protagonisti është thjesht gruaja dhe antagonisti është thjesht koloneli. Me siguri që është një zgjidhje racionale, pra e menduar mirë paraprakisht, për të mos i vënë emra personazheve. Çfarë përfaqësojnë këta personazhe? Duke mos pasur emër, pra duke qenë kështu, dalemi është vetës. Dhe më thënë, gati-gati, këto janë dy personarë, emër dhe cilëve janë gruaja, dhe personarë të edhe është koloneli. Kështu janë, bile, gjatë kohës, kur ne përbënëm gati libën për shtypë, do thënë, tamë, do të alem koloneli me të madhe, apo koloneli me të vogë në libër. Dhe vendosëm me të madhe, si që kanë edhe. Sepse, kjo është emri ti, fatikisht. Ky personifikon një njeri që, po këtu, do thënë, vlera ti... Po, mund të kishe dhe një emër tjetër, pra koloneli Filan. Ndërkohë që personazhet janë në libër, sa do të referit janë emër. Do thënë, kjo është, do thënë, shumë të më thënëse dhe është vërtet kjo që thoni ju. Dhe roli saj, do thënë, edhe në fillimet e gjatë, dherën në fund të librit, kjo është si gruaja e kolonelit. Do thënë, që nga rinia ku e dëshurohet marrëzisht pas kolonelit, sepse ishte një tip interesant, që i ledzuar, luftarak, pavarësisht se ishte sadist,
pavarësisht se ishte shumë, do të thënë kështu, një playboy i njohur etj etj, edhe ishte 30 vjet më madh se kjo, ajo tashrohet me të dal nga dal, dal nga dal, shifte një qik edhe, do të thënë, gjante me tjatin, sa i njifte, i njifej me tjatin, sa i kështë një loj, njoje, një loj misie, do të thosha me të, dhe gjithmonë ishte në këtë rol, edhe në momentet më të këshia të fejesës tyre gjatë, gati 15 vjetë, për edhe gjatë martesës akonë më gjatë, kur kjo ishte shumë i egrë, shumë sadist, dhe më thënë, kjo e donte dhe urrente, e donte dhe urrente, dhe sa më të fundë pasaj unë danë. Do të hyjmë në detajet të kësaj marrëdhënie, që është marrëdhënie shumë e vështirë dhe shumë e çuditshme në fakt. Por përpara se shkojmë atje, kam lexuar intervista të ndryshme të shkrimtarësh, por kam parë edhe një video që ju e keni postuar, ku ajo shpjegon pak a shumë gjëra të ndryshme mbi gruan e kolonelit, mbi librin pra. Dhe thot diku që ky çift, pra gruaja dhe koloneli, kanë ekzistuar vërtet në rrethin tim të të njohurve, që e lehtë për mua të gjeja një çift, një kolonel dhe gruan e tij, që ishin burim frymëzimi për këtë libër. Madje gruaja, pas kërcënimit shkrimtare, Ani Karinemi. Sigurisht tot libri është trillim, por është mbështetur në historinë e vërtet të këtyre dy personazheve. Jo, sigurisht që shkrimtarët mbështeten në fakte jetësore, në histori njerëzore, në mjedisin që njohen më mirë, dhe personazhi, do thënë, i vërtet se ka ekzistuar vërtet ky çift, mjedis të njohurve si sot autorëve vetë, një kolonel i martuar me këtë shkrimtar, që është shkrimtar lokal. Një kolonel ka në fakt, kaq i dhunshëm sa ç'ishte ky? Po, ky do thënë, kjo është shkrimtare jo fort e njohur, një shkrimtare lokale, Ani Karinem, po atë kam marrë si personazh, sigurisht aty brenda janë shumë gjëra, janë tretuar kështu artistikisht, ka fiksioni, pastaj në shumë gjëra, do thënë të tjera, por fatikisht është një histori e ngjarë, cilën ajo e ka parë me disë njërëve sa të shumë në Finlandën, që ajo njefë shumë mirë dhe do shumë. Mm-hmm. Edhe, për shembull, që ajo e lë mjaft vend në roman përshkrimet të ambienteve, të natyrës, të Laponisë, të Finlandës përgjithësi, do të thënë, janë gjëra që ajo donë. Dhe sigurisht në shumë pjesë të romanit janë element biografik të saj pasaj. Do të thënë, sidomos kjo të marrëdhënies saj me natyrën, me tundrën, me Laponinë, me letërsinë njën tjetën, është vetë autorja. Pra, janë të gërshetuara përjetimet, njofjet përtej saj dhe jeta e saj personale, përvojët e saj jetësore, të kështetur në libër, sigurisht se kemi të bëjmë fund me vepër letrare. Mm-hmm. Një vepër letrare, por mes fond të theksuar historik. Ndërkohë që dy personazhet qendror janë pa emër, pra janë gruaja dhe koloneli, ka personazhe të tjerë që janë historik. Unë jo të gjithë mund të identifikoj, por gjithsesi është Hitleri për shkakun, ka një përshkrim shumë interesant dhe shumë papritur të takimit të gruas, të personazhit të gruas me Führerin që vjen në Finland. Është Albert Speer, arkitekti i Hitlerit. Ka shumë personazhe të tjerë ndërkombëtarisht të njohur të luftës së botërore edhe vendas të Finlandës që për shqiptarët ndoshta janë emrat panjor. Dua të rrim pak te kjo sfondi apo terreni historik për të kuptuar se si e ka ndërtuar, është pjesë e një procesi kërkimor, si e ka bërë. Sot në letërsi është shumë e përhapur të themi shtresëzimi historik ose gërshetimi me faktet historike, me emra historik. Në shumë libra. Për shkak të këtë që u përmendën janë Broken, ka një shpirti baltik, një libër i jashtëzakonshëm, me histori, me emra real, me ngjarje reale. Edhe kjo, ka ngjarje reale dhe jo rastësisht këtu, do thënë, gjithë të tufan që kaloi Europa, lufta e dytë botërore, dhe ku përfshi padyshim edhe Finlanda, dhe Gjermania, po flasim këto dy vende që kishim shua dhe vende për qark, Rusia sigurisht, por gjithë Europa perëndimore me radhë deri edhe ne, përplasen figura reale, siç është Hitleri padyshim. Po, kur ajo fut në libër, në letërsi, një figurë reale, historinë e tij, e ka të vërtet? Po, apo kalojnë në fikcion? Shumica e gjëra janë gjëra të vërteta, të cilat ajo i ka konstatuar, i ka dëgjuar nga vetë personazhi që është Ani Karinem, kjo shkrimtare tjetër. Po,
që si stasi është një shkrimtare, jo. Ajo jo ja ka vëruar historinë e saj. Por, ama ajo ka shërbyer si burim. Dhe këto janë takimet vërteta dhe që pasqyrojnë vërtet ato ashtu siç e njohim ne për shumë Hitlerin ose siç njohim ne Albert Speerin, këtë arkitektin e njohur të naziste, ministri armatime. Pra, janë ngjarje të cilat i japin edhe këtij lloj libri i japin një frymarrje shumë interesante. E intrigojnë dhe lexuesin. Pra, e bën librin interesant, po e bën interesant sepse edhe vetë historia që tregon kjo është interesante. Ku gërshetohen edhe këta në këtë sfondin historik të para luftës, po edhe gjatë luftës dytë botërore. Dua të ndalim pak te Albert Speeri sepse më duk shumë papritur historia që Rosa Lixon tregon në libër. Gruar, koloneli lajmëron gruan se do të vinte me një mik, do të përgatiste darkën. Dhe ky ishte Albert Speeri, ishte arkitekti i Hitlerit. Ajo vërej që ky është shumë shqetësuar, nuk e prek ushqimin. Dhe vetëm pasi që pi një zbrazi një shishe me konjak të dy bashkë me kolonelin, ai i tregon arsyen e shqetësimit vet. Hitleri e ka dënuar me vrasje dhe ai u ka shpëtuar gjelatëve, pra, ka shpëtuar nga vdekja, por gjithsesi është i rrezikuar. Koloneli telefonon Berlinin dhe i thotë që të vinda marrin tradhtarin sipas tij. Kjo është historia e librit. Unë nuk e di se cila është historia e vërtetë. Tani, Albert Speeri ka qenë ndër figurat kryesore të Partisë Nacional-Socialiste, Partisë Naziste, pra. Dhe nga njerëzit më të afërt të Hitlerit, ishte arkitekti i tij, po ta quajmë, i preferuar, siç ishte Marcello Piacentini për Mussolinin në Itali. Dhe konsideroj si thua si kancelari arshëm. Kemi parasysh që Hitleri ishte paranojak. Dhe Hitleri, do të thënë, ishte shumë i kujdesëm dhe kishte informacione të jashtëzakonshme. Jo rastisht ai u ka shpëtuar shumë atentateve. Dhe mund të ketë qenë një situatë që ky ka dyshuar të Albert Speeri, po dhe mund kjo është një histori që nuk e verifikojmë dot sot askush. Është një gjë që Hitleri pra nuk e vrau. Domethënë, ai nuk e ai jetoi i qetë edhe në pushtet, u zëvendësua më pas. Ai nuk ishte deri para pak përfundimit të luftës, nuk ishte më ministër, por ishte sigurisht në figurat kryesore. Njëri shumë interesant, i njohur me vepra, profesor i shquar kështu me radhë. Me vepra të ai, që ai, pesat e tij, projektet e tij janë akoma sot në Gjermani. Ka mbetur pak nga veprat e tij, ndryshe nga veprat e arkitekturës fasciste në Itali, për cilat shkruan edhe Umberto Eco në librin e tij të njohur Il fascismo eterno. Ka mbetur pak si verba tille, sepse ai punoi si arkitekt në përgjithësi në Gjermani në atë kohë kur mundësit e ekonomike ishin të pakta për të bërë ndërtime, sepse Gjermani ishte përqendruar në industrinë e luftës. Kështu që nuk prandaj ka pak vepra dhe pak ka mbetur nga kjo vepra arkitektonike e tij, por ai në fund të luftës pas vdekjes së Hitlerit, do të thonë ato muajt e fundit që ishin, ai bashkëpunoi me aleatët dhe u dorëzua në mos gabon të britanikët. Ka qenë një nga të gjykurit në gjyqin e Nürnbergut, u dënua me 20 vjet edhe për shkak të bashkëpunimit të tij. Dhe u lërua në 1900... Shkak të bashkëpunimin me aleatët ju ull në 20 vjetë dënimi? Në fund të luftën, dofta mund të këtë bashkëpunuar dhe më parë. Kjo nuk thua të asgjikundi, por a i bashkëpunuar me aleatët dhe u dërzua tek Britanikët. Sepse e di mas marimit lutë dhe Berlinës si unda në zonat të ndryshme. Dhe u lërua nga burgu në 1966 dhe ka jetuar 15 vjet i lirë, ka vdekur në 1981, është i figurë, do thënë, por jetoj në hije, në mos gabojmë edhe djali ti, që është përsëri arkitekt, ishte se dhe i ka vdekur, ka pas një jetin emër të tjadit. Kjo si çështje është interesante, do thënë, që duket në arkitekturë, por edhe në përgjithësi do thënë qëndrimi që mbajnë diktatorët dhe diktaturat ndaj në radh para arkitekturës, sepse janë gjëra që mbeten. Dhe është kjo që quhet arkitektura, ti e di më mirë se unë se i arkitekte, dhe
kjo arkitektura monumentale, të themi, që do thënë i një piesë e Romës, është kjo piesa e Eur, që unë inaugurua në 22-shin, më zgabohëm, është kjo, edhe piesa më madhe e saj kam betur, do thënë duke në qarë, do thënë një për t'ju imponuar publikut me një arkitekturë të re, me ndërtesa të reja, me sheshe të reja, do thënë të, që pas një shie, do thënë të fuqisë madhe. E thamë që në qëndër të librit është një mardhënje, një spoj qua histori dashurie, sepse në fakt nuk mund të quet histori dashurie, dhe pse gruaja është shumë e dashuruar me kolonelin. Ju filluat të shpjegonit pak më par disa tipare të kolonelit që e bënda atë joshës në sytë e një vajze të re, ajo është 30 vjetë më e vogël. Folët për pasionin e ti për letërsin, për dijen e ti, për kulturën, për mënyrën se si a i ditë joshë i gratë e tjere tjere. Me gjitha të është ka disa antë tjera të mërësisht të erta, është shumë i dhunëshëm, zëvbulohet më vonë kjo që po, është shumë i dhunëshëm, është njëri që do shumë luftën, është një Kazanovi pandrejshëm, ishe gratë si qenje inferiore, pra nuk zbulohet me njerë dhe kjo, pra ishe gratë si qenje inferiore, dhe gruan e ti eshe si një qenje inferiore. Si është e mundur që kjo grua, jo vetëm dashurohet, po vazhdojnë të qëndrojë dashuruar për një kod gjatë me një burë të tilë, a mendoni se është pushteti një loj afrodiziaku? Sigurisht, pushteti është tërheqës për gruan, do thëmë për të dashuruar me një burë të pushtetshë, por, si që del qartë në libër, kjo është një personaj interesant, është i kulturuar, është luftarak, kjo e do luftën, kjo ka luftuar të thuash për Finlandën edhe gjatë luftës parë dhe më pas, është shumë i respektuar në shoqëri, por, kjo sigurisht fillon e dashuron gjithë një e më shumë, fejes aty e shumë e gjatë si stanë pak më parë, 15 vjetë, dhe ajo gjithmonë e donë, pavarësi sa ajo e di që në fillim që kërë sadistë, nuk e zbulon në fundë këta. Por është një loj etheje, kjo është më shumë se dashurie, kjo është një ethe dashurie që zgjatë shumë. Dhe më pas kjo janë vitet të tëra që do të shkputët për këti, por nuk ishte e letë për të shkputët, sepse kjo edhe mund të avriste dhe si kemi edhe skena tila. Përveç këtyre gjërave, ka dhe një moment në një bisit me motrën, e cila i thot që duhet, i tregon dhe i sërën e saj motra, që që të mërshme gjithashtu, e ka përdhënuar të motrën, dhe i thot që duhet e lërë, pa ti duhet ikë prej ti. Ajo mendon që gjyja që nuk do të lërë është titulli gruaja e kolonelit. Sigurisht. Jo vetëm motra, po edhe nëna e kolonelit, do të thënë dhe të mërështë, po edhe nëna e kolonelit i thot, e prelemron që në mënyrën e saj, do të thënë që nuk duhet tjetoj me të, duhet lërgohet për ti. Por, kjo në një intervjist të saj Rosa Lixo më thot që, sepse në rjedhën e gjarëve, kjo ndahet me kolonelin, kjo pasat dashurohet me djalë, 30 vjetë më i ri, këtë radhë. Dhe me kalimin e viteve, Rosa Lixo më thot që ajo bëhet si koloneli, tekstualisht. Dhe më thënë, asa i ka hyrë brënda. Të modelon jeta. Modeli, i ka hyrë brënda modeli. Por sigurisht, nuk ishte sadistja, nuk ishte ajo, për do thënë, ajo sepse ajo e dashuron të ata ashtu si qiste. Figura kolonelit me gjithë këtë, do thënë, joshe që ushtron dhe të gratë, në fundit ishte një psikopat. Edhe autoria thotë. A ishte një psikopat, dhe pronte si tilë, me gjithë cilësi që kiste, vlerat që kiste, joshen që ushtron të tek femrat, kurse kjo nga jo vajza e brisht e dashur, do të thënë lidhë shumë basti, dhe nga darë fillon e transformohet dhe bët një grua luftarake. Dhe që ndërton një jetë të re, kretë jetë të re, përse edhe në një moment saktuar, kjo i thotë burit saj që e dashuron të burit të dytë i djalit, që a i duhet martohet me një vajzë tjetë që e të bëndë e fmi. Dhe thënë, kjo është një personaj shumë interesant. Por, figura aty, dhe thënë, që lë gjurën veçanta, është koloneli dhe Rosa Lixom, atë vlerëson më shumë si figura artistike. Kurse kjo, thotë, me gjithë se është feministe, dhe thënë, që lufton për mbrojtjet e drejtave të grave, tjere, mua, thotë, nuk pëlqenë si tip, thotë.
Jo si personal, se si personal, mm-hmm. po si tip grua do thënë nuk më pëlqen. Në fakt, sigurisht koloneli përmban një lloj intrige në vetvete dhe përderisa gruaja nuk shkëputet dot prej tij, është pikërisht po. Koloneli është i sigurt se çdo gjë që bën ai, çdo gjë që thot ai duhet pëlqejë nga të tjerët. Kjo është, do thënë ai me mënyrën se si është ndërtuar dhe mënyrë edhe me psikopatinë e tij, ai është sigurt se çdo gjë që thotë, çdo gjë duhet admirohet nga tjerët, ai nuk pranon gjë tjetër veçse admirimin. Le të reflektojmë pak mbi mënyrën se si ai është ndërtuar. Është mizor, është psikopat, sepse e ka bërë lufta të tillë ose pasioni apo dashuria apo ky e do luftën nga që është i tillë, nga që është mizor. Jo, lufta do thënë është pjesë e jetës së tij, sa ai është ushtarak, edhe historia e jetës që nga lufta parbotërore, përvojat e edukimit ushtarak në Gjermani, përgatitet për luftën e dytë botërore dhe marrëdhëniet si stam që pati me qarqet militare në Gjermani. Urretja për bolshevizmin e kështu me radhë, gjitha do thënë ndërtuan një njeri të tillë, kurse ajo pastaj çështja e tij të figurës së tij prej njeriu që donte shumë veten, të gëshetuar me psikopatinë e tij, adhurimi për veten, këto janë gjëra pastaj që janë e kret personale dhe karakteristike për këtë personazh të dhënë. Në fakt, pavarësisht se ky jep vazhdimisht shenja që është mizor, në momentin ndryshimi i tij i madh, ndryshimi tërësor, është në momentin e martesës, pra gjatë vezës së gjatë, pavarësisht gjërave këto vogla që të bëjnë të ndalosh të pyesësh veten apo e bëj mirë këtë veprim, problemi i madh fillon dhe dhuna e vërtetë që ai ushtron ndaj gruas së tij fillon mbas martesës. Ç'është ky prag i çuditshëm që kur e ka përcenë ndryshon njeriu? Ky edhe ky në të vërtetë e don gruan e tij. Sepse e ka patë rritej, e ka gjetur vajzë të vogël, e ka dashur vajzë të vogël, ka pas të një marrëdhënie të plotë me të që vajzë e vogël dhe edhe ky e don në mënyrën e tij, padyshim. Edhe kur e dhunon, por nuk pranon kundërshtin. Dhuna si dashuri. Ky është. Ky nuk e pranon dot që ta kundërshtojë edhe njeriu që e don ai shumë. Edhe ky e don, po ky e don në mënyrën e tij, si njëri pushteti që ka çdo gjë në dorë. Kjo është, do thënë, janë dy figura dramatike në të vërtetë. Që duhen dhe urrehen shumë deri në sadizëm. Ai ashtu është mësuar si dhe me gjitha gratë, ti përdhunoj, të tërhej, ti mohoj, ti shtyj, ti vras, e kështu me radhë. Pushteti i pakufishëm që t'i jap, ta japi nëse ja jep vetes në fakt është katastrofik. Këto janë pushtetet e pakufizuara dhe në rastin sidomos në situatë të luftës dytë, kur janë këto rrëmujrat e mëdha, këto përplasjet e mëdha, do thënë, që ndofta i duke sigur se kam mëndi njëri të jetët personalit të dy njerëzve. Do bëjmë një ndërprerje shkurtër publicitare. Dashurmiq, publicitet. Jemi rikthyer në studio të Dashurmiq, po flasim për Roza Liksomin, autoren e gruas së kolonelit, dhe Gabinës numër 6. Po flasim me botuesin dhe redaktorin e librave Petri Tymerin. Zoti Tymeri, gruaja e kolonelit në një moment shpjegon se koloneli i shoqi pra e urrente të plakej, pra kishte frikë nga plakja. Sigurisht që plakja është një proces i natyrshëm, njeriu fillon dhe mësohet ngadalë me të, është i pashmangshëm, duhet ta pranojmë. Pse ky personazh nuk e pranon? Ndoshta do thoni të njëjtën gjë që ai është psikopat, është personazh i ekstrem, por në fakt plakja nuk është e pranohet në përgjithësi nga njeriu. Pse është e pamundur kjo vendosje e ekuilibrit? Një detaj shumë interesant. Pikërisht, njeri kaq i pushtetshëm nuk pranonte asnjë lloj dobësie tek vetja e tij dhe ai e konsideron plakën si dobësi dhe ai nuk mund të pranonte që të ishte i dobët. Dhe ai mendonte që ai duhet të ishte do të thënë, pafundësisht i ri, pafundësisht i fuqishëm, pafundësisht i lakmuar dhe joshës, sidomos për gratë, për dhe në përgjithësi nga njerëz. Dhe ishte mësuar që të ishte gjithmonë në dritën e reflektorëve, edhe kur dilte për gjatë, edhe kur luftonte, edhe kur shtroi për dreka, për darka, do të thënë, ishte mësuar të vendoste ai. Për shembull, aty ka një do të thënë, ka një moment kur i bën një ofertë gjermanët. Për të vënë, se thua, paga shumë totalisht në... A, ta lexoj sepse e kam shkëputur. Po. Pra, janë, i ofrojnë që të bëhet komandant i SS-ve në Finland.
Në fakt ishte shumë interesante sepse gruaja i jep dy përgjigje, jep atë përgjigjen që ajo në fakt do kishte dashur të ishte dhe thotë sado që e dua Gjermaninë, un kam atë detë vetëm, un ja detë vetëm dhe është Finlanda, besoj se nuk ka nevojë për shpjegime të tjera. Në fakt koloneli nuk ka thënë. Këtë përgjigje e ka thënë dera të mallkuar nazist. Tani ma ofroni gradën e generalit, tani që jeni jashtë loje dhe i keni humbur gjitha, tani të bëhesh generali juaj do thotë vetvrasje dhe vrasje tanëve. Kur ishit të sigurt për fitoren, çfarë më keni ofruar? Asgjë, asnjë shërit, asnjë medalje. Pra, ai në luftë ka dashur të përfitojë diçka për luftës. Këtu janë dy gjëra, prezien dy gjëra. Nga njëra anë ky është patriot finlandez. Dhe e do Finlandën më shumë se çdo gjë, më shumë se ideologjinë. Finlandën e bardhë, ta quaj. Ky është element shumë i rëndësishëm. Dhe së dyti, ai ka pritur mirënjohje dhe vlerësim nga Gjermanët në kohën e dur herët. Jo tani vonë që kishte filluar rënja e Gjermanisë, do thënë dhe. Dhe ky ka edhe përzien, janë dy ndjenja shumë të forta të përzierë aty. Urrejtja për mos mirënjohësit, që janë Gjermanët, nazistët, dhe ndjenja patriotike si për Finlandën e bardhë. Dhe nuk mund pranoj që në këtë moment tani rrëzimi të vije, do në thënë, të marri për sipër vetëm për të ndimuar këta dera nazisi që quna. Humësit të ke fundë. Do në thënë, janë të dyat përzira. Ky fatikisht është patriot. Kështu që janë të dyat përzira në këtë punë. Më në fund, gruaja ikën nga koloneli, a i e dhunon keqë, a jo përfundon në spital, a jo përfundon në qmendin për shkak të dhunës që a jo shtron, dhe me shumë fëshirësi e merë vendimin për tikur, po më në fund ikën. Shkon në një fshat ku bëhet mësuse, ati ka me vete një mace, Eva Braun, quhet, pra, ajo ka marrë me vete, si thuash, të dashurën e Hitlerit. Ati të gjon Wagnerin gjithkohon, është muzika me cilën është ka jetuar 4 vjetë dhe mëse duket i është ngulitur. Jeton të mirë, nuk i mungon të asë një gjë, në ato 4 vitet e nazizmit, dhe ndoshta kjo ka qenë një arsye. Me gjitha të, në këtë kohë që ajo i ka marrë këto me vete, i ka marrë përshka këto kujtimeve të mira të kohës është shkuar, apo i ka marrë sepse edhe ajo vetë është brunë mosur tani, qëfar fletë kjo element për këtë personaj, por edhe vetë për vetë finlandezët pas luftës të botërore? Këtu përzien si pas meje ditha gjëra. Së pari njerë që njeriu kur shikon pas vitet më të dashura që i donë më shumë dhe që kujton më me përmallim themi janë vitet e rinisë. Dhe vitet kur ka jetuar shumë mirë. Do thënë, grua e kolonelit, në vitet e luftës së dytë botërore, ajo ka pas çdo gjë ka dashur. Ka qenë e re, ka jetuar me njeriu që donte, po janë skena shumë interesante në libër, skena të dashurisë në akull, në kur dalin për gjahë njëra tjetrën shumë tjera, do thënë, dhe edhe ajo ishte në qendër të vëmendjes. Dhe jetonte me njeriu që e donte shumë me ethe, siç thamë. Pra, këtu përzihet dashuria e saj, rinia e saj, edhe pushteti, sepse në formën e një tjetër, edhe ajo kishte pushtet, dhe jo më kot autoria vetë, Rozalikson, thot, ajo ishte koloneli. Dhe ndarja e saj me kolonelin ishte pashmangshme, edhe dhuna e fundit, do thënë që fishtrat është përfundojnë në spital dhe për një kohë shumë gjatë, do thënë, ishte midis jetës apo vdekjes. Dhe është një detaj jo i parënsishëm që macja ka emrin Eva Braun. Është, si thuash, një reflektim i saj për gjithçka ka kaluar. Ajo vetë, për edhe Finlanda. Dhe, siç nuk është rasi që ky libër ka rrafsh historik për unë luftës dytë botërore. Lufta dytë botërore, ka që është një nga ngjarjet më të njohura dhe më të rëndësishme dhe, si thuash, ku Europa dhe bota kalohen një përmbyset të madhe dhe u fut e gjitha jo me vrut, pas e det një sistemi të ri, një mënyre tretje, të uri,
të një demokracie, do thënë që të patën në shumisë në vëndet Europës përndimore, do thënë një u zhvillime të reja, mardhënje të reja, e kështu me radhe. Pra, ky sfond historik i vlen shumë autores për të vendosë personazhe të saj. Dhe, si shtam në fillim, këto personazhe nuk pasurojnë thjesht, sidomos grua e kore, nuk përfaqëson thjesht personazhin real, po pasuron një model gruaje që përballoi dhunën e luftës, dhunën personale dhe jetoi në situatë kaq të vështirë dhe mbijetoi. Mbijetoi, ai sa ndërtoi dhe një jetë re pastaj. Kur lexoja pjesën e dytë të librit ku gruaja e kolonelit është tashmë në atë fshatin e vogël ku është mësuese dhe dashurohet me Thomasin, që është 30 vjet më i ri se ajo, po mendoja që njerëzit e gjykojnë atë për arsye tërësisht vetjake. Pse ka qenë gruaja e një burri 30 vjet më të madh dhe të dhunshëm, pse është gruaja e një burri tashmë 30 vjet më të vogël, dhe askush nuk e vret mendjen dhe të mendojë për të shkuar në saj në aspektin ideologjik ose politik. Dhe po bëja një krahasim me Francën. Për shembull, sigurisht Franca i rezistoi nazizmit, ndërsa Finlanda bëri aleancë me nazizmin. Po mbas luftës, çfarë ndodhi? Në Francë, të gjithë bashkëpunëtorët e mundshëm i ndëshkuan, i dënuan. Në Finlandë nuk flitet fare për këtë? Edhe kjo, më falni, po them është relative. Relative. Edhe Franca i rezistoi në mënyrë relative, sepse nga gjërat që kanë dalë shumë vonë, thuhet madje që gjysma e Francës kanë mbështetur. Lufta, ata që luftuan dhe ata që bashkëpunuan janë pak a shumë aty. Por nuk dikon më njeri. Ka një roman shumë të njohur Simone de Beauvoir-i, Mandarinët, shumë të njohur, që përshkuan gjendjen e Francës pas luftës, vitet para pas luftës. Shumë interesante, sigurisht është jeta intelektuale e kësaj. Do thënë dhe, të kthehemi te pyetja juaj, Finlanda i mbijetoi, por në Finland ndoshta nuk gjikohet me të njëjtën mënyrë si gjikohet në Francë apo në vend tjetër apo tek ne, do thënë për pasojat apo për marrëdhëniet që ka pasur njerës saktuar, familje saktuar, partit saktuar, apo shtesa saktuar me nazizmin në rasin tonë, apo jo. Thënë, kjo është shikohet vetëm, më shumë dofta bën përshtypje aty që pse kjo që dje jeton dhe me i burtë, vetëm ma tani jeton me një burtë 10-3. Do të mund tjetë kjo, por kjo, si shtohet dhe vetë autorja, kjo është një feministe, një luftëtare për lirinë e gruas, sepse e ka vuajtur shumë shtypjen e saj si grua. Kjo është një element më shumë, do thënë, për qënë dhe. Për thënë dhe atë që kjo nuk është thjesht grua e reale e kolonet, kjo historia reale, si në ajo ka marë, si brumë për të ndërtuar më te për atë, po, është një grua tjetër, janë shumë përvoja tjera, janë shumë mendime, si se artistikisht dhe historikisht, do thënë, si që ka trajtuar dhe autorja, shkrimtarja. Pak më vonë, përmendëm atë elementin autobiografik të pranishëm në libër, që është kryesisht marrëdhënia e personazhit me natyrën, që është, si thua, pikë për pikë, si marrëdhënia e autores me natyrën, si dhe fakti që shkrimtarja, personazhi shkruan, pra ka shkruar dhe ka botuar disa libra dhe tregon përvoja të ndryshme, që unë mendoj që aty ka përshkruar mirëfilli e veten e vet dhe autorja. Në një moment ajo flet për efektin terapeutik të shkrimit, heshtja të vret brenda, thot ajo. Prandaj është vendosa të keqja në letër, thot personazhi, kështu dhe duhet të jetë e njëjta gjë dhe për shkrimtarin. Unë do të flasim pak për efektin terapeutik të shkrimit, ndoshta jo vetëm thjesht në rastin e Rosa Liksomit, por në përgjithësi për përvojën që keni ju në marrëdhënie me shkrimtar, me përshkrimtar të huaj të përkthyer, me shkrimtar shqiptar. Po. Këtu së pari, ajo çështja e marrëdhënieve të saj me natyrën dhe përshkrimi i natyrës, do thënë me detaje, me ullësi, me njohje dhe me dashuri, është vetë autori aty, do thënë kjo është jeta e saj. Dhe marrëdhëniet e saj me shkrimin përsëri është shkrimtarja jonë, do thënë, dhe në përgjithësi, shkrimtari, artisti, kur merret me letërsi, kur shkruan, kur pikturon, kur bën një vepër, një skulpturë apo diçka tjetër,
është një, janë dy gjëra, e para dëshira për të thënë, ato që ka brenda, dhe dyta mund të jetë një shfrim, një lehtësim. Po. Unë kujtoj Po të një, keqen zbrazin në letër shkrimtare? Po, kujtoj një bisedë timen shumë vite përpara me Odisa Paskalin. Unë për një kohë të relativisht gjatë u mora me përgatitjen për botim të një libri të Odisa Paskalit, Gjurmjetë. Kur ishit redaktor në Shpinë Botuese shtetërore? E dëndore, po. Dhe, kujtoj një ditë, pasi kishim, dhe tu kishim, sa i kishe një pjesë, gjusë në libri dhe kishim kujtime, gjusë me kishe me meditime shumë interesanta, ishë një arri shumë të kulturuar, shumë e ditur. Dhe, po e përcidhja të rruga Kavajës, ndalum, filloj ishe pranverë, filloj një erë, shumë e ashpër, do në thënë, shumë e ashtu të garzuar, ndekët e përme, dhe, Dhe, ato ditë ishte shpallur një konkurs për monumentin e Enver Hoxhës. Do t'ishte e ko që kishe vdekur Enver Hoxha. Do thënë, pak ma, do thënë, në vitet e para 80. Edhe, i themë në profesor, i themë, Do merë një pjesë në konkurs. Shpallë e shtetërorë nga zetën të. Petri tha, nuk më paske një orë, tha. Unë nuk më marë pjesë në konkurs, tha. Unë marë porosi, tha. Por unë, tha, nuk rri do të papunuar, tha. Po, e kërëm të pjede. Unë punoj gjithmonë, tha. Nuk pranon dhe të vijë në garë. Ti ke qenë në studi, se kam kështë qenë disa erë në studion në ti, të pranë rrugës Elbasanit. Më ke parë ndo njëherë ku vijë në studi, që unë të rikot, të pi cigare, më gjenë që thunë duke punuar dhe vërte. Pra, është një dëshirë e pandalur, e shkrimtarit, e artistit, e piktorit, e skulptorit, e zdo, do thënë, e zdo mendimtarit të quaj që të thot ato që ka brënda, të pasqyrohet të këtë brënda, po edhe një loj shfrimi, që ose është i mërzitur, që ose ka një halë në gjë, a i ku do shkarkohet? Do shkarkohet me veprën ti letrare, apo artistike e këshu me rrë. Leta kalim pak, shkarazi dhe librin Kabina nr. 6, ishte libri tjetër për cilën do flisnim, po me një se jemi shumë afër fundi, duhet i bjem pak shkurt. Është edhe kjo një histori dhune në fakt. Një dhunë verbale në radhë parë. A është karakteristik e Roza Liksomit prania e dhunës ose reflektimin mbi dhunën? Shiko, desha them dhe një gjë, duke me që kalun të Kabina nr. 6, po të lidhet edhe me romanet tjetë Grye Kolonelit. Prania e Rusis në veprat e Roza Liksomit dhe në veprat e shumë shkrimtarëve të kësaj zonë. Mardhenje të fqinësis, të mardhenje kulturore, një në tjetë, për shëmbull, Roza Liksom ka studiuar në Universitet në Helsinkit, të Kopenhagës, dhe të Moskës. Dhe janë shumë autorë, për shëmbull, ne para 2-3 vjetësh, 4 vjetësh, kishim të Marente Dëmurin, fitu se Shpimit Europian të Letërsis për Bëndet e Ulta, dhe me autore romanit që e kemi botuar në Virgjëresha Hollandeze, Ajo kështë studuar në Petërburg. Do thënë, është një dëshirë atyre, do thënë që i mardhëni me kulturën ruse, me këtë vënd të madhë, pavarësisht se mund të kënë pas mardhënje të turbulluar, apo themi, po ka një mardhënje dhe personajë, po, dhe personajë këti Kabinës nr. 6, është një vajzë që ka jetuar në Moskë, me të dashën e saj e kështë në ratë, dhe tani, po ikën larkë, do shkojë dherë në Siberi dhe dherë në Ulaanbator, në Mongoli. Në këtu thim, ajo është në një kabinë me një rusë, i cili është arogant, mizogjin, shovinist, dhe me se ka vojtur... I cili është një rusë i kush në momentin që ideologjia komuniste përruzohet. Kur do thënë, bashkinësot është i shpërbërë, ky njeri që edhe ka vojtur në përkampe për qëndrimi, për historitë të ti, do të thënë, të e mërat, a i ka
Do thënë, do të përsëri antrën sovjetike, antrën e pamundrën sovjetike. Ky është dhe njëkohësisht, ky është ai njeriu që i ofron kësaj të pinë bashkë, të bëjnë seks bashkë, i fletë në mënyrë të ashpër kështu me radhë. Do thënë, është një, aty njifen shumë gjëra, njifet jo thjesht dy personazhe, krejtë të kundër njëri me tjetrin, por njifet një botë e tërë. Një botë e tërë. Dhe, do thënë, i gjithë libri, i gjithë romani zhvillohet në kapitullin numër 6, sigurisht në meditimet, në përjetimet, në gjërat e tjera që desa treni mbrin. Janë dhe rrugë të gjata ato në fakt numër. Po, shumë të gjata. Në fakt kur kërkova për Rosa Liksomin, gjitha një intervistë ku gazetari e pyeste për shkrimtarin e preferuar dhe për personazhin e letërsisë që të donte të takonte. Dhe tha se shkrimtari preferuar ishte Gogoli, kurse personazhi që do donte të takonte ishte Ana Karenina, në të dy rastet letërsi ruse. Sepse është kaq shumë e lidhur, sepse ka studiuar apo se letërsia e ruse jo, në përgjithësi, kultura ruse, duhet të kuptojmë tani. Kultura ruse ka një peshë shumë të madhe, Rusia ka një peshë të madhe në historinë e Evropës dhe të botës, po edhe në kulturë sidomos. Letërsia ruse është, do të thënë, ka qenë një burim edukimi, si thuash, intelektual për breza e breza të tërë dhe për në gjitha vëndet. Për shembull, në librin që u përmenda Shpiriti Baltik i Jan Brokenit, një libër i mrekullueshëm, që janë tre vende baltike, Letonia, Estonia dhe Lituania, aty njohim një pjesë të Rusisë, të marrëdhënies së saj me të kulturës, të emrave, të shquar, pavarësisht që kanë pas histori të trishtuara edhe histori dhune nga marrëdhëniet me shtetin rus, që nga Perëndoria Cariste, që nga Bashkimi Sovjetik edhe Rusia ditët tona, por ajo ka një peshë shumë të madhe dhe këtë i gjem, si thash, në shumë e shumë shqiptar që do thënë përvojën ruse të gjithë duan ta kalojnë. Ashtu sikur se duhet të kalojnë përvojën franceze. Është një vend interesant tek e fundit, një lloj superfuqie tek e fundit. Duke i ftuar lexuesit që ti marrin këta dy libra, unë ju falenderoj që ishin në bibliotekë. Faleminderit për bisedën e kënaqshme.